Dhe për të folur për këtë zhvillim, por dhe për çështje të tjera, kam kënaqësi të kem avokatin Tom Gashi. Avokat, përshëndes. Kënaqësi që u bashkove në Euronews Albania. Një koment për këtë zhvillim fundit, pra një plan për destabilizuar Kosovën në zgjedhje apo nuk është gjë e re? Po. Besoj që nuk është gjë e re, vetëm është pak sa një spektakël që po paraqitet dhe që mund eventualisht i inkurajoj këta që po vajtojnë që i kanë humbur zgjedhjet në mënyrë katastrofale me 14 shkurt të vitit 2021 dhe që rezultati do të jetë shumë më i mirë me 9 shkurt të vitit të ardhshëm. Besoj që ne e dimë, do thotë nuk është diçka e re që Rusia përmes Serbisë, por edhe përmes pakicave që janë këtu, pakicë serbe po mëna jo të tjerat, gjithmonë ka dëshëruar që ta destabilizoj Kosovën, mirë po tani e kanë edhe një motiv shtesë. Atyre të gjithve ju pengon vetëm një person e që është Albin Kurti. Me qenë se deri me tani nuk i kanë ndezur motor të destabilizimit Kosovës kaq fuqishëm sa që po e bëjnë tani, faktikisht Serbia me Rusinë dhe Rusia me Serbinë, dhe din që Albinin, derisa populli i Kosovës, derisa shqiptarët që jemi shumicë këtu, shumicë absolute, jemi mbi 96% të popullatës Kosovës janë shqiptarë, dhe din që derisa populli jon e voton Albin Kurtin, gjasa nuk kanë që të bëjnë ndryshime në rezultatin elektoral të 9 shkurtit të vitit të ardhshëm. Tani ma po e din të gjithë, po dikush e thot, dikush nuk e thot, derisa të tjerët kanë qenë në pushtet para Albin Kurtit, këta bënin pazare për gjërat të brendshme të Kosovës, derisa erë situata që të bisedohet apo të japin ide edhe për ndryshimin e kufive të Kosovës, sa që dikush dëshëron të thjesht vullnetarisht që Serbisë t'ja kthej 4 komuna, 4 bashki të kosë Rankovicit, i cili ka qenë një ministër Gjak Pirs ndaj ne shqiptarve në kohën e komunizmit, kohën e Titos, sa që me ndimin thojzat të ti, janë shpërngullur, themi, me qindra mija shqiptarë nga teritori i Kosovës, duke u shpërngullur kryesisht në Turqi dhe në vendet të tjera. Dhe duke i parë vendimet e fundit edhe të qeverisë së Serbisë, do flasim edhe për atë, për gjykatën, po duan dalim pak te kjo. Avokat, tani çfarë duhet bëj Kosova? Institucionet e sigurisë, ato të inteligjencës, duhet marrin më shumë masa për ballë kësaj situate apo i kanë aktualisht masat në maksimum? Besoj që masat janë gjithmonë në maksimum dhe jemi ne këto masa dhe janë ngritur dhe janë permanente, themi kështu 24 orë thyë për 7 permanente, po sa që është pasurmi terrorist të shtatorit të vitit kaluar, sepse e pam që nëse ne kemi sa do pak neglijensë, ata organizojnë terorista që vinë dhe sulmojnë teritorin e Kosovës duke vrarë dhe policistan, kështu që ne kemi pasë dy situata, njëra që ka qenë jashtëzakonisht e pakançme e randë, ku mbëm policin ton Afrim Bunjakun, dërsa në revansh ne i vram 3 terroristë të tyre, sa që duket që edhe Serbia e ka kuptuar që nuk ka lojna me Albin Kurtin. Diri sa më heret ka kanë vrarë policistan, kanë vrarë Enver Zymberin dhe nuk ka pas kur farë përgjigje adekuate në atë ko as nga policia dhe nuk kanë ndodhur temi asgjë, me qenë se nuk dihet ende se kush e ka kryer këtë vrasje të tij, dihet vetëm që ka qenë sërb dhe dihet që kanë gjuajtur faktikisht policinë tonë speciale në vendet të ndryshme derisa këta i kanë kryer funksionet e tyre të ruajtjes së paqes temi në pjesën veriore të Kosovës. Pastaj ka qenë paraprakisht kidnapimi 3 policëve tonë në teritorin tonë dhe ka qenë ajo që ata kanë menduar shkatrimtare apo që tentativa e aneksimit të një pjesë të mirë të teritorit tonë faktikisht kanë dashur që të zvarkohen në lumin Ibër në pjesën veriore të Kosovës, mirë po kjo nuk është realizuar dhe për këtë arsye po e them që vigjilenca është në maksimum, mirë po do të jetë sigurisht vigjilencë edhe tjetër. Do të kemi dhe ndihmën e shteteve mike të shërbimeve të tyre të sigurisë dhe të inteligjencës në kohën kur do të afrohemi rreth zgjedhjeve, me qenë se këta duan të manipulojnë, duan të blejnë, duan të bëjnë pazare edhe me një pjesë të pakicave, spaku dy prej tyre e dim që paraqiten si goran dhe ata thjesht janë në listën serbe, do të thotë nëse dikush nuk e din situatën, ata kanë krejtësisht emra shqiptar, por nuk janë shqiptar. Dhe tentativa e tyre për t'i manipuluar
për t'i vënë faktikisht që t'jen ose deputet, ose të marrin pozita të tjera si pakic, me qenë se në kushtetutën ton pakicave i është dhënë të drejta shumë të mdhaja, për posaçërisht ajo që mu fare nuk më pëlqen, i janë dhënë të drejta të siguruara, të garantuara ulëse në Parlamentin e Republikës Kosovës, vetëm atyre që janë sërbë, dhe përkatësia e tyre nacionale do të të ju garanton në basë kushtetutës Kosovës që të marrin mbi 10 vende, pa marrë parasysh që nëse edhe nuk e kanë asnjë votë, dhe pastaj pakicat që janë një mori pakicat këtu, në aspektin e kësaj fillimisht që e thatë tentativa apo proklamimi i Rusisë se do të bëjë gjithçka që ti manipuloj këto pakica dhe që të sigurisht ideja është që të marrin sa më tepër vota që është e mundshme dhe që të jenë faktor destabilizues, jo që janë pakica, po që individ të caktuar mund të veprojnë edhe në mënyra të tilla nëse shteti i Kosovës i lejon këto. Duke ditur që lista sërbe e formuar para, themi para më tepër se 2-13 viteve, tentativa e tyre ka qenë që të gjithë sërbet të kyqen në këtë listën sërbe, e cila ka qenë gjithmonë anti-Kosovë, anti-shtetit Kosovës, anti-kushtetutës Kosovës, dhe gjitha çfarë kanë bërë, kanë vepruar ditë e natë, kanë punuar kundër shtetit Kosovës, mirë po të vetme gjë që e kanë bërë, i kanë marrë lekt, i kanë marrë rrogët ka Kosova, dhe para mendone nën kryetar juridik e kanë pasë këtë terroristin Radojqiq, ndërsa faktikisht ai ka qenë kryetar faktik i listës sërbe, dhe kur i prishën matematikat në mes vete, atëhere organizuan banda kriminale sërbe të Radojqiqit që ta rrahin brutalisht edhe vetë ish kryetarin formal të listës sërbe, i cili përfundoi do thotë në përspitale, dhe të kanë qenë deklarime publike në media që është rrahur brutalisht. Do thotë në momentin që këta nuk kanë kontroll më në veriun, atëherë në veriun e Kosovës, atëherë i bie që nuk kanë as lek. Me qenë se lek kanë përfituar shumë, kanë qenë do thotë miliarda euro në pytje, një pjesë të madhe të bashkëpunimit e kanë pas me shqiptar fatkeqësisht, të cilve nuk ju ka interesuar fare territori i Kosovës apo shteti i Kosovës, vetëm në qëllim e kanë pas që të përfitojnë lek, ndërsa ata arritën nga kriminal, themi kushtimisht të vegjël, të shëndrojnë në kriminal të mdhen, dhe pastaj duke i lejuar veprimet e tyre të bandave të Radojqiqit dhe të Radojqiqve të vegjël, edhe të disa Radojqiqve me emra të themi kështu shqiptarës, ata arritën që të bëjnë terrorist. Dhe tentativa e tyre ishte përfundimisht që të marrin, të aneksojnë një pjesë të mirë të territorit Kosovës, dhe po që se do të arrinin në mënyrë hipotetike, themi, ta bënin atë, atëherë do të fillonin negociatat të caktuar dhe do të mund të shëndrojë fare letë situata në Kosovë, në veriun e Kosovës, siç është situata në mes të Palestinës dhe Izraelit. Dhe ju e dini që kjo situatë atje zgjat do të thotë